ndryshimet e natyrshme të trupit në kohën e agjërimit. Një nga pyetjet më të shpeshta për njerëzit është, val, agjërimi është i dobishëm apo i dëmshëm? Për t'ju përgjigjur kësaj pyetje, së pari duhet të vërejm se çfarë ndodh në trup gjatë agjërimit, ose thënë ndryshe, të njohim fiziologjinë e agjërimit.